Bir seherden mesinto Ramazan iplot maşir Me iftar me sefir Muayi kana başko Bir seherden mesinto Avu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Falendrimet, lavdrimet i takojnë Allahut subhanu wa ta'ala Allahun e falenderojmë, të Allahun bështetemi dhe prej Allahut të ndihmë dhe falje kërkojmë Salavatet, selamet të përzemër të jadërgojmë Muhammedit aleyhi selam Familjes të ti të pastër, shokve të ti besnik dhe gjitha atyre që e ndjekën, e ndoqën dhe do të ndjekin rrugën islame deri në ditën e kiametit. Vezër besimtar, vezër dhe motra të dashur, jemi pra në muajnë e bekuar, muajnë e daluar prej muajve të tjerë, muajnë e Ramazanit, i cili përka të mirat të cilat Zoti na ka begatu me to janë të shumëta dhe të pa numërta dhe ne nuk mund t'i numërojmë ato as nuk mund t'i dim përveç se të malit Allah i cili vetëm aj i din nga se në hadithin kutsin a thot e sa u moliva në e zibihi pra agjerimi është i imi dhe une për to posaqerisht shpërblej mirë po në këtë muaj të bekuar i cili është një shans një rast i mirë për shtimin e veprave të mira dhe në anën tjetër pakimin e veprave të këqija ose në anën tjetër themi më shkurt fshirje e gjunaheve nëse i përkushtohemi të Zotit të dashur besimtar ne jemi në një vend ku do e mos duhet përgatitemi sa më shumë për botën e cila na pret e ajo është ahireti dhe ndollit që do të ndollin në momentin kur ne pasi që ti fryhet surit për herën e dytë, kur dalim për atë malit Allah, ti japim llogari për ato që ka kemi punuar në dynja. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an në thot, Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ai është ai i cili e ka krijuar vdekjen dhe jetën që t'ju sprovoj apo për me ju sprovu se cili prej juve do t'jetë më vepër mirë. Kjo ajet po do me na tregu një gjë me të cilën ne duhet pajisemi. Ajo është ahsanu amela, vepra ma e mirë. Pse është me rëndësi për neve vepra e mirë? Për shkak se ajo është arsenali ynë në ditën e kiametit me cilin ne do të dalim për Allahu subhanu wa ta'ala duke shpresuar se veprat të cilat ne i kemi punuar prej të mirave në dynja të jenë shkaktare dhe të jenë prej sebepit që Allahu me na mëshiru, që Allahu me na i falë mëkatet, gjunahet dhe Allahu me na shpërbly. E natyrisht, në ditën e kiametit e ne po dalim para, Allahu subhanu wa ta'ala, i cili është i drejti absolut dhe nuk bën pa drejtësi, i cili do të na i matë dhe pra tona, qoftë mira apo të këqia, musi kurse thotë Allahu subhanu wa ta'ala në Kur'an, fe me ja'mel mithkale dherdretin khajrejjera, Wa man ya'mal mithqala dharratin sharrayra. Ai i cili punon sa një grimcë atomit apo sa një thërmi e vogël, veprën e mirë ka me pa tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe ai i cili e punon një vepër të keqe sa një grimcë atomit apo një diçka e vogël shumë, prapë ka me pa tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe këto në dynja neve të na duken të pakapshme. A thu njeriu do t'i peshohen apo do t'i Qitën në kantar veprat e ti dhe si është e mundshme që ajo me ndodhë. Mirë po, si besimtar besojmë se në ditën e kiametit, Allahu nuk do t'i bën pa drejtësi askujt. Prandaj, ekziston peshoreja e cila me dëshiren Allahu subhanu wa ta'ala ka me imat gjitha veprat tonë. Qoftë mira apo të këqia. Peshore e cila të cilës ne i besojmë si besimtar, cilës ne i besojmë absolutisht se nuk ka me bë asnjë padrejtësi më të vogël ndaj njeriu,
prej Allahut subhanu wa ta'ala, do të gjitha të veprat, edhe pse Allahu subhanu wa ta'ala i ka ditë edhe i din mirë se çka punon njeriu, prapë se prapë Allahu nga drejtësia edhe të absolute e ka vendos peshorën, e cila peshore ka me i matë veprat, që njerëzit me i pa veprat e veta, se çka kanë punuar në dynja, qëva vepra kanë bërë në dynja, që ato vepra ti maten dhe në bas tyre ose të shpërblehet njeriu apo ndëshkohet. Sa i përket peshorës të dashur vëllezër, ajo, si pas disa dietarve, thonë që ne nuk besojmë në peshorën, për shkak se kjo i cenohet Allahu subhanu wa ta'ala dituria, për shkak se Allahu i din gjitha dhe Allahu subhanu wa ta'ala s'ka nevoj për peshore. Allahu i din, e din se cilën vepër të njerëzit, se çka punon dhe çka vepron. Dhe në basë të dije se vetë, s'ka nevoj për peshore. Mirë po, si që thamë edhe më parë, se Allahu subhanu wa ta'ala është i drejti absolut, dhe nga drejtësia e vetë dëshiron që njerëju me i pa apo me i gjyku veprat e veta pasi që të vendosen në peshoren e dhe pasi që të matën ato vepra. Thotë Allahu subhanu wa ta'ala në Kur'an, atë ditë do të vendosen peshore të sakta. Ose në ajetin tjetër thotë, atë ditë kur të vendosen peshoret. Është pra dita e kiametit kur para neve do të del peshoreja dhe në ato ne do t'i vendosim librat tona me punët tona që i kena punuar gjatë jetës vetë. Prandaj, pasi që Allahu subhanu wa ta'ala e krijoi peshoren, u tha me lekëve, shiqoni çka kam krijuar. Dhe thonë me lekët, o Zot, çfarë është kjo? Thotë Allahu subhanu wa ta'ala, kjo është peshoreja dhe shërben për të peshuar punët e robërve të mi, jo vetëm punët e tyre, por betohem se me madhështin time, se po t'i vendosim qijet edhe tokën në peshore, ajo do t'i mbante ata. Atëherë me le këthan, i lartësuar je ti, o Zot, nuk të kemi alluruar si që të takon ty. Subhanallah, me lekët pasi e panë peshorën të dashur, besimtar dhe besimtare, e lartësuan Allahun subhanu wa ta'ala dhe i përdorën fjalët, nuk të kemi lartësuar, madhruar, aqë sa të takon ty. Dhe kjo përdo në mena të regu, neve të dashur, besimtar, se ne kush jemi krahas me lekëve, cilët non-stop, gjdo sekund, gjdo minut, gjdo orë, gjdo pjesë të qielit e kanë plotësuar duke i bërë madhëri Allahu subhanu wa ta'ala, duke i bërë tesbih Allahu subhanu wa ta'ala, duke i bërë sejdë Allahu subhanu wa ta'ala, dhe jetë e tyre në përgjithsi është në shërbim të Allahu subhanu wa ta'ala, dhin me lekët në një gjendje ku i thojnë Allahu subhanu wa ta'ala pasi që e shohin peshorën e cila është matë se dhe prave tona, ja Allah, ne nuk të kemi lartësuar ty aqë sa ti meriton, aqë sa ti takon allurimi dhe madhërimi. Prandaj, kjo na jep me kuptu të dashur vëllezër që veprat tona do të maten ditën e kiametit dhe nuk do të lihet mangu asni grimc më e vogël e veprave e që nuk do të peshohet në peshoren Allahut subhanu wa ta'ala. Prandaj, në anën tjetër kemi librat të cilat Allahu subhanu wa ta'ala po na i shkruan apo melekët që i kemi caktuar në dy supe tana, qoftë në krahun e djathtë apo në anën e majtë, krahun e majtë, që me i shënu veprat tona, çdo bisedë, çdo vepër që punojmë, çdo gjë që ne e kemi në punën tonë, qoftë ato që na e shohin njerëzit apo ato që nuk janë duke i parë njerëzit, pra me lekët i regjistrojnë ato. Dhe ky libër neve na jepet në ditën e kiametit, që tregon drejtsinë absolute të Allahut subhanu wa ta'ala. Prandaj, në ditën e kiametit, kur njeriu i jepet libri, thot njeriu, mali hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Çfarë është ky libër? Çfarë është ky libër i cili nuk la as veprën më të vogël as më të madhe që nuk është e përmendur në to? Pra, i jepet njeriu libri dhe librin e lexon vetë njeriu. Në realitet e lexon jetën e vetë dhe të bëmat, veprat, punët që i ka punuar gjatë jetës në këtë botë. Dhe kjo prapë shkon te drejtësia Allahu subhanahu wa taala dhe peshimin e veprave me këtë libër që ne kemi shkruar gjatë jetës sonë në këtë botë,
ku do t'i tregojmë gjitha ato që ka kemi punuar, apo do t'na tregojmë gjitha ato që ka kemi punuar. Prandaj, për neve është më rëndësi se në çfarë mënyre jemi duke përgatitur këtë liber, si jemi duke i shkruar veprat tona, qoftë mira, për cilat duhet kemi kujdes të veçantë, kujdes të posaçëm, që të jenë sa më tepër të mira dhe sa më pak të japim hapësirë vetes të punojmë këqija. Sepse ato veprat kena me pas nevojnë ditën e kiametit për to, kena me pas që në peshorën e të mirave të jetë veprat më të randa. Po thuhet, transmetohet në një rast prej rasteve, pasi që do t'i peshohen veprat njerëzit besimtarit dhe veprat e mira dhe të këqija do t'jenë të barabarta. Veprat e mira dhe të këqija do t'jenë në kohën e njëjtë, nuk do të peshon asnjë më tepër. Prandaj njeriu pyetet, a ki ndonjë vepër tjetër të mirë që e ke punuar? Dhe nuk i kujtohet njeriu asgjë dhe thotë s'kam vepër tjetër. Nuk kam ndonjë vepër tjetër që e kam punuar jashtë asaj që deri tash i keni peshuar. Dhe thotë Allah subhanahu wa taala me lekëve i thotë silni atë vepër të cilën njeriu ndoshta e ka harruar. Dhe e bin me lekët një copë letër në të cilën shkruan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasulu. Pra, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër përpos Allahut i cili është i vetmi dhe i pashoq. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi alayhi salam është rob dhe i dërguari Allahut i fundit. Thot, kjo copë letër me këto fjalë të mëlloja vendosen në anën e veprave të mira dhe e shtyn apo e qon peshorën poshtë sa që veprat e mira rëndojnë më tepër se veprat e këqija. Kjo fjalë e cila neve të dashur besimtar në i lidhë zemrat me Allahut subhanu wa taala, në shtin që të mendojmë vazhdimisht për Allahun dhe për madhështinë e ti, këto fjalë me të cilën e dëshmojmë se nuk ka zot tjetër përpos Allahut, këto fjalë me të cilën e pranojmë Muhammedin a.s. si dërguar i fundit i Allahut, këto fjalë me të cilët ne obligohemi të punojmë, të veprojmë dhe sakrifikohemi në rrugën Allahut subhanu wa taala me veprat ndryshme që Allahu na i ka urdhëruar në fen e ti. Dhe në anën tjetër të dashur vëllezër, ndoshta ndonjëherë njeriu t'i mungon një vepër e mirë, qoftë shumë e vogël, tjetë ajo vepër dhe nuk ka ku me marë vepër, se është dita e kiametit, është dita ku nuk kemi mundësi me punu, ku nuk kemi mundësi me gjithë ndonjë që ndoshta na i kishit veprat e ti të mira që ne ta pastrojmë veten, ta shpëtojmë veten. Mirë po s'ka, nuk donë, se cili e këshirë veten e ti. Dhe shkon për shambull njerë ju kërkon ndonjë vepër prej prindrëve të vetë, prej vëzërve të vetë, prej shokve jaranëve të vetë që u shëqru gjatë dy njësë në këtë botë. Mirë po, askush prej tyre nuk pranon që t'ja jepë vetëm një vepër që kyta peshon kantarin e veprave të mira, apo të shton në kantarin e veprave të mira prej asaj që ka kërkuar për të tjerve. Pra anda i jetë vetë të dashër dhezër. Dhe kjo po donë me në të regu neve se dita e kiametit është dita ma e frikshme, është dita e drejtsis absolute, dita e cila nuk le mangu asgjë më të vogël që ti kalon njerëju të ti mos peshohet ajo. Prandaj, më rëndësi për neve është pasi që jemi në muajin e bekuar, jemi në muajin e shenjtë ku veprat shtohen prej 10 deri në 700 sevape më tepër, ti shtojmë veprat e mira, punojmë të mira, veprojmë të mira, nga se edhe ky është misioni ynë, të ku na kujtohet Ademi alayhi salam, i cili ishte me bashkëshortën e tij Havën alayha salam në xhenetet Allahu subhanahu wa taala. Mirë po gabimi i tyre ke shkaktar që të zbresin në tokë Allahu subhanahu wa taala me lëshun në tokë, dhe pasi që erdhën në tokë Allahu subhanahu wa taala tha që do të na sprovon me sprova të ndryshme me qëllim që ta vërteton besimin ton, që ta vërteton punën ton, sinceritetin ton tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe neve të dashur besimtarë dhe besimtare të nderuara, në jetën tonë përgjithësi, librat që jemi duke i shkruar që t'i përgatisim veprat tona për
botën tjetër që të kemi, që kemi të regu Allahu subhanu wa ta'ala, dynjajan përgjithsi duhet me në shërbyn këtë drejtim, që punojmë veprat sa më tepër, sa më shumë, të aktivizohemi me gjëra cilat neve në mundsojnë dhe në eranojnë peshorën ditën e kiametit, që të dhim në një situatë ku Allahu do të na i falë mëkatet. Në një prej rasteve të haditheve të Muhamedit alayhis salam transmetohet që pasi që të llogaritet besimtari apo ekzistojnë mënyra të ndryshme të llogaridhënieve në ditën e kiametit, e njëra prej tyre është kur Allahu subhanahu wa taala e merr besimtarin dhe lëshon perden që askush mos më e pa, askush mos më e ndëgju llogaridhënien e këtij besimtari në momentin kur Allahu momentet kur Allahu subhanahu wa taala e pyet për jetën dhe për veprat. Dhe i thot Allahu subhanahu wa taala: "O robi jam, atë kujtohet atë ditë dhe atë ditë këtë vepër që e ke punuar, prej veprave të këqija, po dëshmon besimtari, nuk e përgënjeshton Allahun subhanu wa ta'ala, po nuk e mohon ato që ja ka përmend Allahu subhanu wa ta'ala. Pastaj ja përkujton një vepër tjetër të keqe, pastaj një vepër tjetër të keqe, pastaj një vepër tjetër të keqe, dhe shumë e shumë të këqija që i ka punuar njeriu gjatë jetës në këtë botë. Dhe sa që vjen në një situatë, në një moment kur besimtari humb shpresë që do të jetë i mëshiruar dhe i falur, do të jetë i falur për Allahu subhanahu wa taala. Dhe në ato moment Allahu subhanahu wa taala i thotë të dashur vëllezër, të dashur besimtar, se unë t'i kum falur ato dhe je i falur dhe je i mëshiruar, je i mëshiruar prej meje. Kurse ka me pas prej njerëzve që do t'i përgënjështrojnë veprat e veta. Sikur se njerëju shpeshherë mundohet gjatë jetës në këtë dynjan, gjatë jetës në këtë bot, t'i mashtron njerëzit për ndonjë vepër e cila e ka punuar, apo është e punuar, dhe a i thotë se jo, unë e këtë vepër nuk e kam punuar, nuk e kam bërë, unë e këtë vepër jo, nuk isha prezent aty, e në realitet ishte aty, mirë po, me bukuri, bukurinë e të shprehurit apo me fjalët që i përdor, mundohet me arsyetu veten para njerëzve. Gjë që do të mundohet njeriu edhe në ditën e kiametit që me e mashtru Allahun subhanu wa ta'ala, sikurse i ka mashtruar njerëzit në dynja. Mirë po, në ditën e kiametit, kjo gjë nuk kalon tek Allahu subhanu wa ta'ala, tek i drejti absolut i cili nuk i ban padrejtësi njerëzve, dhe pasi që do t'i sjell dëshmitar dhe njeriu vazhdimisht do të mundohet t'i përgënjeshtron ato se jo nuk i ka punuar, nuk i kanë bërë ato veprat, dhe thot Allahu subhanu wa ta'ala, a don një dëshmitar i cili do të dëshmon kundra teje, apo do të dëshmon drejt, sincerisht, për ato që ka i ke punuar, njeriu thot, a ka dikush, apo a ekziston i tili, dhe Allahu subhanu wa ta'ala mu si kërse në thot në surën Yasin, el jome nëkhtimu alla efvahihim, wa të kellimu në ajdihim, wa të shkëdu e rgjulluhum bima kjano jeksibun. Dhe atë dit njerë ju do t'i vendoset drynin ngoj. Pra, pas që do të mundohet disa herë me mashtru Allahun subhanu wa ta'ala, Allahu ja vendos drynin që most fol goja, apo most flet goja, most bërgon një shtron goja, po që t'jetë njerë ju aj, apo gjymtyrët e trupit, ato që dëshmojnë për ato që ka punuar njeriu. Prandaj thuhet që dora do të dëshmon për ato që ka prekur, këmba do të dëshmon për ato që ka shkelur, veshi do të dëshmon për ato që ka ndëgjuar, syni do të dëshmon për ato që ka shikuar, hunda do të dëshmon për ato që ka nuhatur, dhe gjithë trupi i cili ishte njetën tonë, në shërbimin tonë, do të dëshmon kundra neve në ditën e kiametit, kur nuk kena me pas asni dëshmitar apo asni ndihmës tjetër. Pra, ajo çka është me rëndësi për neve, është që ne punojmë të veprojmë të mira, të angazhohemi në të mira, të shfrytëzojmë të ditët e mira të Ramazanit, punojmë sa më tepër të mira që mos të vim në situatë të na peshohen vepra të mira, sepse atëherë na vështirësohen punët, sepse peshimi i veprave tek Allahu subhanahu wa taala nuk lën mangu asnjë gjë më të vogël që të veprohet apo punohet ose të bëhet padrejtësi ndaj njerëzve. Dhe kështu pra, neve na mbetet punojmë të veprojmë të mira,
të ruhemi të këqijave, të shfrytëzojmë të mirat e dynjas sa e kemi shpirtin, trupin ton, dhe duke shpresuar se do ta kemi përfundimin sa më të mirë tek Allahu subhanahu wa taala, përfundimin i cili na mundson në dëshmi të shahadetit në momentet e fundit të jetës, dhe me këtë dëshmi edhe të ringjallim në ditën e kiametit. Të shpresojmë që Allahu inshallah na mëshiron edhe këtë edhe në botën tjetër, na i pranon të mira, na i fal të këqijat. Elusim Allahun subhanahu wa taala që muaj bekuar i Ramazanit jetë muaj i cili vetëm na sjell dobi dhe na largon këqija. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të jetë i kënaqur me neve dhe të jemi edhe ne të kënaqur me Allahun pasi që Allahu të jetë i kënaqur me neve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shpirtë zemër ti shëron, për Allah me bo një pun, shumë fi Zotit ta pagun.